Një prej zinxhirit të kinemave Odeon në Britaninë e Madhe i ka thënë një djalit të paralizuar se nuk mund të akomodonin karrikën e tij me rrota në asnjë nga 9 shfaqjet gjatë fundjavës së filmit mbi jetën e shkencëtarit Stephen Hawking i titulluar The Theory of Everything. Mamaja e fëmijës, Kelly, tha për The Mirror se djali 12 vjeçar, Joe France, u ndjehet tepër i zhgënjur që nuk mund të shihte filmin. Pasi Hawking është një prej 3 heronjve të jetës së tij. The fluorescence in the washing powder is caught by the UV light. Why do you know that? Kinemaja kërkoi ndjes dhe tashmë ka lëvizur filmin në një kinema e cila ka kushtet për njerëz me aftësi të kufizuara dhe i dha djalit dhe mamas 2 bileta falas për të parë filmin. The Theory of Everything tregon historinë e jetës së Stephen Hawking, që nga zbulimet e tij të para dhe jeta në Universitetin e Cambridge deri tek analiza e tij popullore e astrofizikës. Life expectancy is 2 years. The brain. What about the brain? Të gjitha këto teksa shkencëtari vuan nga sëmundja e neuroneve motorike. Ashtu siç producenti i filmit Eric Fellner tha për The Guardian, The Theory of Everything është një prej atyre momenteve të rralla ku tre faktorë bashkohen. It's going to be a very heavy defeat. Producentët janë të kënaqur me produktin, kritikët e pëlqejnë dhe audienca e quan një sukses. He loves me. We're going to fight this illness together. Filmi është nominuar për 10 çmime BAFTA, 4 Oscar dhe ka marrë një Globë të Art në kategorinë e rolit kryesor më të mirë për aktorin Eddie Redmayne. We'll never speak again. Yes, he will. My name is Stephen Hawking. It's American. Is that a problem?